Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Ullë një tensionin e lartë të gjakut në pak minuta. Këto janë ushqimet që duhet i hani gjdo di. Tensioni lartë të gjakut është një problem shumë i prapur shëndetsor. Nëse nuk trajtohet si duhet, hipertensioni mund të kthehet në një problem mjaft shqetësues, madje katastrofik për organizmin. Ai mund të shkaktojë diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me aftësinë e trurit dhe sëmundje të veshkave. Në këtë video do të mësoni se si të ulni tensionin nëpërmjet disa hapave të thjeshtë, madje duke mos ndikuar në gjendjen tuaj në mënyrë negative. Ndryshimet e vogla luajnë një rol vërtet të madh në ullje në tensionit të lartë të gjakut. Ullja e tensionit të lartë nuk kërkon ndryshime madhore në stilin e jetesës. Mjaftojnë hapa të vegjil për rritje më të mdha në të mision të rëndësishëm për shëndetin. Humbisni në peshë. Dhe i më tani ekspertë thonë se rënja nga pesha është hapi më efikas në ullje në tensionit të gjakut. Si pas ekspertëve edhe umbja 2 kg mund të ullë tensionin e gjakut. Ledëzoni etiketat e ushqimeve dhe largoni kripën nga djeta juaj ushqimore. Kripa është një nga produktet më tindzare që gjender edhe në të rrëje zatona. Ushqimet industriale që blejmë në supermarkete janë të të imbushura me kripë. Sasi e rekomanduar ditore e kripës për njerëzi që vuajnë nga tensioni lartë i gjakut është 1500 mg në ditë, por kjo është e kujvalente me një lokë qaj. Ekspertët rekomandojnë që kur blinë i ushqimet të gatuara në supermarket, Lexoni me kujdes etiketat dhe zbuloni sasinë vërtet të kripës, produkteve të kriposura jo ato me brum, pica, proshut, salamra, supa dhe paninë të gatshme. Filloni të lëvizni më shumë. Ekspertët rekomandojnë që të kryeni të paktën gjysmore në ditë aktivitet fizik për 5 ditë me radhë. Zgjidh një aktivitet të preferuar fizik dhe lëvizni më mirë për një shëndet më të fortë. Ngritja e peshave të lehta gjithashtu ka efekte pozitive. Ngritja e peshave të lehta është aspekti rëndësishëm i aktivitetit fizik. Gratë humbasin shumë mas muskulare me kalimin e moshës, da ngritja e peshave është domozdojshme për rrimë këmbje. Tregoni kujdes me alkoholin. Pirja e të për dhe e shpesh të alkoholit mund të rrisë ndjeshëm tensionin e gjakut, da ekspertët rekomandojnë që të tregoni më shumë kujdes. Stresi. Hormonet e stresin ngushtojnë e në të gjaku dhe rrisin tensionin stresi i vazhdueshëm mund të nxjise vese jo të mira që rrezikojnë shëndetin kardiovaskular. Ktu përfshihet ngrënia e tepërt, gjumi i pakët dhe abuzimi me substanca të ndryshme të alkoolit. Kjo është arsye pse eliminimi i stresit duhet të jetë prioriteti juaj i radhës në mënyrë që të balanconi problemet tuaja. Pasi në këtë mënyrë do ta keni më të lehtë të vini në ndihmën e tuaj edhe për të balancuar problemet që mund t'i kanosen. Shumica e njerëzve që përballen me shtypjen e lartë të gjakut, si pasojë e stresit, por edhe shumë faktorëve të tjerë siç janë temperica e kripës, konsumimi i alkoolit, mungesa e gjumit, pirja e duanit dhe pesha e tepërt e trupit, kanë ndikime negative në gjendjen tuaj shëndetësore. Nëse dëshironi të shmangni përdorimin e ilaçeve, mund të mbështeteni në një teknikë natyrore nga mjekësia kineze, të cilën u rekomandon doktor Lu Hansen, sidomos për të mbajtur në kontroll problematikën tuaj. Në fillim duhet të bëni një masazh të thjeshtë të linjave të cilat kalojnë pas laprës së veshit në drejtim të klavikulës, me masazh shumë të butë nga maja deri në fund. Përsëriteni këtë të paktën 10 herë nga çdo anë. Me siguri pyesni se si të gjeni këtë pikë. Është shumë e lehtë të gjendet e lapra e veshit gjysmë centimetri nga veshi në drejtim të hundës. Është nevojshme që kësaj pjese të bëni masazh rreth 1 minutë nga të dyja anët e fytyrës pas kësaj është typ një fuqishëm dhe i të keni një lek të si. Kur të përfundoni këtë drejtim të thjeshtë, do të vëreni që shtypja jua e gjakut do të ullet në djeshë. Si pas me i kësis kineze, gjëa me rëndësishme është qërkullimi drejt i gjakut. Nga anë tjetër, nëse egziston, ndërmjet qarkullimit të gjakut, së mundjeve të ndryshme dhe zhvillimit, duhet të tregojni më të kujdeshë. Për të arsye është të rëndësishme që të bëni një masajë edhe kësaj pike, në mënyrë që problematikat të caktuar e shëndecore mund të neutralizohen më lehtë si pas ekspertëve. Nëse do një të dini se si mund të ullin tensionin e gjaku në mënyrë naturale, kripa parë si gjithmonë si armik i tensionit i gjakut, përfshirja e saj sa më pak në djetën të uaj është të rëndësishme. Studimet e Healthline ka në treguar se është të rëndësishme të zhith një ushime të ullëta në sodium dhe të larta të paktën në 2 ose 3 mineralit të fuqishme si që janë kalciumi, magnezi dhe kaliumi. Shtoni këto super ushime në ditën duaj ushqimore për të ullur tensionin e lartë të gjakut dhe për të parandaluar kështu ataku në zemër dhe goditjen në tru. Fasullet e barda janë shumë të rëndësishme për organizmin duaj. Një kupë vogël me fasule të bardha siguron 13% të kalciumit, 30% të magnezit dhe 24% të kaliumit që nevojte gjdo dit në djetën të uaj. Mishë i gjeli të detit Tre racione me mish gjelit deti sigurojnë edhe vlerat më të mira organizative për trupin të uaj. Pas sigurojnë 6% të magnezi dhe 15% të kaliumit që nevojten gjdo dit në ndihme të shëndetit. Kosjet Një kup me kos siguron të paktën 29% kalcium, 12% magnez dhe 18% kalium që nevojten gjdo ditë për trupin të uaj. Kivi Një kivi siguron 2% të kalciumi, 7% të magnezit, 9% të kaliumi që nevojte në gjdo dit. Duk përfshirë të ushqime në ditën të uaj, do të keni më të lehte të mbanin në kontrol edhe presionin e lartë të gjakut. Një ndërkërcenimet më seriose të shëndetit është pa tensioni i lartë. Kjo gjëndje mund të ndiko edhe në sjedhjet të tjera të sëmundjeve të trupi dhe kështu të rizë edhe problematike në organizmin tuaj. uaj. Zhvillohet kur mure të arterjeve të mdha unë basin elasticitetin e tyre dhe ngurëtësohen dhe kurene të gjakut ngurështohen. Si pas institutit të shëndetit publik në Amerik, nivelli i vdekshmëris në vënd nga akto sëmundje shkon gjithmon në rritje. Por si të mbanin në kontrol një problematik të tjilë? si të ullë një presionin e lartë të gjakut, duke që nëse kjo problem shfaqet veçanërisht nga stili i etesës, ndryshimet e para sigurisht që të të filoj që nga aty. Si pas këshilave të shëndetit publik në Shqipëri, vetë me të me hapa të thjesht të mund të arini të shmangni për kjecimin e këtim problemi. Kontrolloni peshën tuaj. uaj Mbajtja e peshës së duhur gjatë gjithjetës është elbesore në parandalimin e hipertensionit. Ekspertët thonë se 50 deri në 90% e presionit të lartë të gjakut mund të evitohet me një stil jetese akoma dhe më të shëndetshëm për organizmin tuaj. Mbi kështu do të rrisë edhe problematike në trupin tuaj. Mbi pesha arrit ndjeshëm presionin e lartë të gjakut nëse jeni jo obez, duhet të dobësoheni me të paktën 10% të masës suaj trupore. Sa më shumë të dobësohen i aqë më të, të lehtë do të keni për shëndetin tuaj uaj, të i bëni balë këtyre problemeve të rënda dhe ekspertët që lësoj në zgjedhjën e duër u shqimore si një nga tradativat më të mira për të mbajtën në në kontrol problematikën tuaj. Konsumoni sa më pak krip në djetën tuaj, pasi kripa është një ndikuesi keq i gjendjeve tuaj është ndecore, dhe gjithashtu ndikimi i saj është negativ edhe për shëndetin. Reduktimi sasive të kripës që konsumoni sdo ditë është një element kyç në trajtimin e sëmundjesë. Kjo pasi konsumimi të e për të kripës rritë presionin e gjaku në nivele alarmante. Ekspertët rekomandojnë që të paktën të evitoni konsumimin e të e për të kripës në djetën tuaj. Evitoni edhe pyrjen e alkohlit. Përvec e dëmtonë mëlqinë dhe zemrën, konsumimi sasive të mdata alkohlit mund të qojnë edhe në shfaqin e hipertensionit. Si pas ekspertëve, personat që pinë alkohlit do të kene gjithashtu edhe një problematik të shtuar të gjendjeve të tyre shëndetsore konsumoni më shumë fruta dhe perime. Nëse konsumoni 5 ose më shumë fruta dhe perime në ditë, do të jeni larg sëmundjeve në zemër. Fruta dhe perimet janë një ndihmë mare edhe për uljen e presionit të lartë të gjakut. Gjithmonë keni parasysh të zgjidhni ato të freskëta dhe të stinës për të evituar kështu komplikacione të tjera në shëndetin tuaj. Qëndroni më aktiv. Aktiviteti fizik është një zgjidhje shumë e mirë për këtë sëmundje ashtu edhe për përmirësimin e presionit të lartë të gjakut. Mjekët rekomandojnë kryerjen e aktivitetit fizik çdo ditë të paktën 30 minuta ose 5 herë në javë. Kjo do ju ndihmojë me problemin. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshilla nga mjeku juaj ose e si kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masa të paraprakë ose efekte negative. Pasi i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.